Podem. Na trash, pago vestir, Iona. Dia que te deixas de vestir na trash. Slajtë, do rastë do sinkronizojme. Përshëndetje të gjithve. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, sot do të bëjmë një challenge, ju e keni parë edhe nga titulli. Do t'ju prezantoj si fillim me Beshën, e cila është shoqja jon, por më saktë shoqja ngushtë e Dorinës. Përshëndetje. Faleminderit që morë pjesë. Dhe me Dorinën që ju e keni parë në videot e kaluara dhe që keni thënë që ka bërë me Ile, por nuk ka bërë me Ile, apo jo Dorina? Jo, jo. Por gjithsesi, ato like-et postojnë, kështu që bëu gati të më bësh ato blerjet. Sa më shumë like-e. Po. Tani ju e keni parë nga titulli që ne do të bëjmë videon, do të gjejmë se çfarë ka kutia, por jo unë. Unë do jem zonja e shtëpisë që do i vë të gjitha ushqimet këtu dhe ju të dyja, njëra këthe, njëra ande, do gjeni se çfarë ka dhe në fund do jetë një dënim shumë ekstrem, kështu që duhet ta gjeni, duhet të zgjidhni midis dy dënimeve që do jenë shumë të forta. Okay. Dhe dënimet do t'i zgjidh unë. Dhe njëra nga ju do t'ja bëj dënimin tjetrës. Por ju nuk dini akoma asgjë, në fund do ta merrni vesh dhe ju dhe ndjeksit. Tani ika dhe do sill një nga ushqimet që kam përgatitur, prisni këtu. Okej. Tani unë po e bëj pak me parfum këtu, që këto mos e kuptojnë se çka ka këtu, se mund të vi dhe erë, kështu që... Po e unë i tani. Një, dy, tre. Ok, skif. Për shumët? Jo. Si lus, si kur. Puj! Jo! Jo! Lepash banane! Pa! Sa t'ja besha! Sa t'ja besha! Okej, dherë në trej se pasem për shumë nuk quaj. Dherë në trej duhet që ta gjej, që që një me zero për besha. Dorina, kemi shumë të tjera, kështu që... He, he, ti, he! Si për shumë duke shumë këtura zonë për filizit. Atëherë, do këthemi? Një, dy, tre, këse une dhe... Gati për të parë se qëfar është. Mujtë t'ja fu të para? Patate, patate. Jo. Kiwi. Kiwi. Po. Kiwi? Po. Nështë nuk është kiwi. Kiwi. Nështë nuk ka është, pra ndaj e kam zjegër. Tuk. Nuk ka si gjenë. Ja, lajës. Ka gjenë. Po. Kosha s'ka gjenë. Ja, ta gjenë. S'ka qime. Kjo ishte kiwi. Ua, sa interesant që ka qime. Ty me zjerë. Ua, ka qime. Ka qime. Ishtë depiluar. Kemi një kiwi të depiluar, si që përdo dhe Dorina, sepse me të vërtet kjo nuk ka fare ato si gjenë, bajti. E ku përdo dhe i rojë, e ku përdo kjo... A, që ta mamë si patatë. Po, edhe unë prandaj apër. E ha shumë prandaj. Bra, ma të djeri që. Ja, u kam darë në dy pjesë, një njëra një tjetra. Okej. Se unë i tani dhe bra. Një, dy, tre. Ginger? Zenzero. Ginger. E pra zenzero. Unë e thash. E tha në një kashu. Unë në goa, po t'ja falim Dorinë. E pra, dy me një. Dy me një. Dy me një. Së shpejtë. Shikojnë. Po, me qenë. Po, me qenë. Mishtë e tjeshkë. Tjeshtë, po. Da një për kratikë, nëse dojnë shumë të shpira. Okej. Një, dy, tre. Është si karamele nga të pegome. Jo, jo, jo. E di, është ashtu. Ashtu për të futë sukë. Da, do, da, do, da, do, da, do, da, do. Da, do. Dy me dy. Prr, prr, prr. Një. Dy, tre. Ketchup. Jo, jo, ka diçka... Majonezë. Ne, ka diçka... Jo, dy të shenë, kujdes. A tre e këtë më thëmë kamë? Êshtë diçka e jona tradicionale? Nuk e themë. A e barë? Jo, një. Ti ke dhe një mundësi, ti ke dhe dy. Qa është me kja? Qa është me kja? O, zot. Nuk mund të... Ka si ko kriza. Po, për së të prandaj. Nuk e di barë që mund të jetë pritë. Êshtë një jogurt? Jogurt frutash? Dy. Ato salca për dy... Dy ti edhe një. A kje ta fejnë të... Ato salca që jef në salat. No. Jo. Për shumë konsistente. Reqen është. Jo, nuk është reqen. Parmalat. Jo. E nuk i di ati. Êshtë... Ju thasht që do bëjt dhe me mustard? Tre me tre, këshu që asë njëra se gjithë. Qa është me...
arkivot. Është koncentruar sarca, si ajo sarca që patuar. Sa kisha gjithur as një herë. A la i një duar, se ka. Shkoni në banjë. Kje skifo. Mos u kthej ti, Ila Hankë. Do të bëjmë Ile, mos edhe kur themi të doli na Ila Hankë. 1, 2, 3. Prisni, qëtësu. Qëtësu, karamele. Bërë vetëm e të mirë. Kujdes edhe kjo është diçka. Okej. 1, 2, 3. A, i tot. Po e kësha më frigorifer. Mund t'jë dhe e ngro. Majoneze. Kos. 1, jo. Mund të jetë edhe ngroht. Po unë t'ju ngatroj, nuk e di që mund të jetë. Unë thjesht ju ngatroj. Mos më besoni, sot mos më besoni. Po mirë se është ftohtë. Si majoneze duket. Ama nuk është shumë e ndyshme si majoneze. Po kontrolloni njëherë se mos gjeni ndonjë detaj tjetër. Jo. Jo. Mund të ketë diçka një detaj tjetër aty, po kontrolluat ka edhe një gjë tjetër. Skipo, do kam. Ah, mos e pai. Ka gjë këtu asë, sa e ka vëko? Ka një gjë tjetër, jo vetëm a përbërja e fëtot që po preti ju, po është e diçka tjetër si ma e but, shikojni? Si ma e but? Prisë të dalë nga nga tjetër. Bez! Bez! Jo. Oh! Ju e pas keni parë! Panakope! Ju e pas keni shpirë fare! I fe tre, moj! I fe tre! Tre i thash. Qarë se tani? Panakope! Nuk e dhe zhjovi, s'ka gjë, hajtë, se ta falë. Panakota është konsistente, është shumë... Kjo është kremë, është diçka me kremë, diçka kremë. Ju e keni barë... Nuk e di, nuk e kam ide. Nuk e di. Në vërte se gjitha. Do thoi arikot, për në pashtë. Ju e bata ata, kakao. Nuk e gjitha. Kaj, ju dimova të ne, qarë të ndimova. Nutella. No, no. E i bërë 3-4 të e një nuk të e më. Si, nuk të e dhe do të ka që... Nuk të e më. Ka që i bërë atë një. Jo, nuk e kam. Dorina? Nuk e kam i bërë. Me të majoneze më bjenë, nuk e të përse. Do dërësojnë i të dyja? Prit. Shko se po dërë të barazim të dyja do një një të rikë. Unë të ashtë së ube, më se së mi këthe më, i kalua tre. Po dhe ko së theti, po nuk po fash. Duhet të mbaj dorën e pa tjetër atë? Jo, ti, po ka. Jo, duhet të mbaj se kjo ta një shë. Jo, nuk e shë. Ti, do me thanë, nëzirë e dorën këtu edhe na, shi e dorën aty. Pa e nëzirë. Jo, nuk e nëzirë, ajë sësë është ferë. Kësë? Dorina, dërë në pesë. Nja, ty. Nuk e ti. Nuk e ti, në. Salcë për... Salcë... Tre. Për të bërra shumë. Salcë për domatës. Katë. Jo. Nuk e ti. Jo. Ja, të e di shikojnë i duar, shikojnë i duar. Oh. Jogurt. Ai është krem karamel ose budin me çokoladë. Ah, budin. Nuk është si tani, po mund ta. Ah, mund të ke, mund të kesh. Është shumë e thjeshtë tani. Është e thjeshtë tani. Atëherë ta gjej. Se ti 2 me 2 jeni, kështu që s'keni gjetur 2 herë. Ne numrosh tash. Tani 1, 2, 3. Ku është? Nuk kam, nuk kam. E ke kapur. Domate? Jo, një. Prit më ta, se unë se... Që jam një ndimë, siguroni mirë që po e prek një kështu nga si i për, se mund t'ju ndi maj shumë. Okej. Ose kap një shumë. Si domate e ta, e prek e ti më, ne ma unë ta prek tash. Iko se, nuk e ti që... Pjeshk. Jo, dy këtën. Nuk dhe ma asgje, deri sa ta t'bi se qarë është. Unë prisë që ti thot kjo gabi. E, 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 I le të vazhdojnë? Po, normal, du me të përshë. I la gjie. I la gjie. Jo, i la mangë. I la mangë. Mere pak ti të shishë. Ma je pak qatër. Hajde. Nërë 5 dhe nëmërë, një, që tonë një mundës e tjetër. Një, 2, 3, 4, 5. Po thoni ti qka, qërë të vinë me antje? Nuk e ti, nuk... Ka që vështi që e ka kjo? Këpurdhe. Këpurdhe, kërpurdhe. E gjejte, kërpurdhe. Me të këpurdhe. Këpurdhe? Kërpurdhe. Dhe ne në dimë. A, është se di për këshu të. Okej, se kemi arruar t'ja u themi, Besha është nga Macedonia. E di për së madhe. Pa. E gjejte. Dorina, 3 me 2. 3 me 2. A kohë me kjo këpurdhe? E pare kërpurdhe.
e mbollë. Kjo ishte e vështirë, me vërtetë. Ta kishe lëmbishtë, do kishte ishte e me dy. Okej. Do presim ti do bësh këtu. Po, 1, 2, 3. Ja, unë ri, ju vazhdojmë. Jemi të me të blinë. Ma jepi qik. Kjo është vitamin. Ma jepi qik, po edhe mua. Po. Ma vitamin e gjithë. Ma vla ta preki me he, po ja fali me he. Dorina brava. Po ta fali, po nuk vla ta ta preki. 3 me 3. E mirë tani ju bëra intelekt. Ma interesante, po ma interesante. Se gjenje do të kurte, po të kurte. Po të kurte. Ju kam vendu të opa, kështu që... Do themi. Bëje dorën nga ti në birë, edhe kur të thot Jona... Në birë? Në vrima këtu. Në birë? Edhe do ma më sosh dialekti të ashtë. E mirë, më falë, në bërë. Në bërë. Tani është një produkt edhe ky shumë i thjeshtë, po ja unë testoj sikun, kisha me dorë të gjëra më të vështira, po që të bëhet vetëm interesante, kështu që. Po ç'i produkt? Produkt. Ushqim. Okay. Një, dy, tre. Po të dy. Kashkaval kështu... Fuzo. Formaggio fuzo, nuk e di si të thonë. E gjeta. Gjeta. E gjeta une. Si thosh? Formaggio. A kashkaval ashtu. Formaggio fuzo. Shiko që ti i bën zbor kashkaval. E kështë të sako zi. Kështu besha. Besha e gjithosë. Se e kishe marrë copën tim? 3 me 2, 4 me 2 për beshë. Usë po gjenja do të qatë. Ka jemi? 4 me 2 për 2. Jo, dhe e kështë me 3 gjenja. 4 me 3 jemi. Kur e gjetë e ti? Po të 3 dhe gjeja falja me. Tabletën gjeta. Pa tabletën. Tabletën e vitaminës. 3 ka jemi 4 me 3. Po, këtë. Tani. 1, 2, 3. Ku është me? Dale. 1. Kjo të neve thojt hurma. Dërshik tu nuk e di si thonë. Jo, kjo është ashtu. Dhe për këthom i hurma. Fik. E di që është hurma? Fik. Hurma, hurma. Fik i thotë. E ju për Ramazan du me thonë kur e prisht e gjerimi. Datemi. Datemi. E, atë po të më në unë. Hurma e gjithë e ti. E, nuk është hurma. Hurma në përkesh. A, hurma që përkesh. Tra, tra, tra. Fik të janë që tjetër. Ti e kishe për fikun e kafë. Po mirë pas e së më vinte në shqipë të dafte. Se është, nuk është... Së shqipë që fike. Që e të urma rapit. Ta shi, besha, gentlemen, 5 me 3. 1, 2, 3, një produkt është zirë unë i kushe ka për parë. Marshmallow! Na, e shumë marshmallow! Salut të thesha! Marshmallow, marshmallow. I love marshmallows. Dorina! Nuk e të dënimi dhe taj Dorina, po gjithë e si prisi se mund të ndryshojnë ato situatër. Po, po, pa tjetër, të ndryshojnë, po. Brata, ajë. Sama, ti gjash me tre. Po. Po shkrivi, Grisha. Grisha. No, grazie. Jo, falem derit, nuk e dua. U knaqa. Po, dhe të dënimi akoma. Mëse mos është ajo dënimi me shlagën fityrë. Do femi me. Nuk do ma e shlagën fityrë. Në trup të daj. Jo! Se u në shqipë, ta i qenë këtë pjatën. Êshtë një produkt që edhe mund të hani. Jo, po se fut. Po nuk i fut me rëzlerë. Po i ga, prisni, prisni, prisni. Të vjetë dukatorja. Këtu. 1, 2, 3. Mëse e mirë të të në qashtë. Jam dy. Kokos! Lë? Nuk kam fjallë. Bravo, haje. Hajem! Dori më të ashe di se janë dy. Të duha shumë. Okej, vazhdojmë. Ti e për me ilë, jave pjatë kënë afro. Jo, moj nuk jave pjatë kënë afro, këtu në mejtë e ve. Më shpirë. Tani mund të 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 heni. Okej. Gjatë të dhe unë. Gjatë. 1, 2, 3. Oris, e jo. Ashtu, buke grirë. Jo. Më shkribe ty. Ja, besha, thua ti. Nuk thash dy më një thash. Buke grirë dhe... Qërë dhe një gjithë tjetër? Buke grirë, së të qërë të parë. Se dhe një gjithë tjetër. Qërë thash, nuk thash. Sheqerë, plurë? Jo, nuk është sheqerë. Kjo është... Se oris. Trahan. Oris të më kujtuar. Trahan. Jo. Nuk e di qërë. Më vajti me ndja mirë mua ta një për trahan, po ti e thekë shë. Që
Më falë, një e që flasë italisht. Pritë. Vajzat kanë jetuar në Itali shumë vite, kështu që e din italishten perfekt. Kjo gjë do të thënë kur e merr në dorë edhe prek troshitet. Formohet. Misha po e bën analistën. Mirë. Jo. Jo. A, një shestë. No, një shestë është marrë. Ase do t'u japë një atë mundësi. Una humba. Nuk e gjendë. Mo të nëzirë se e shumë më sëndirë. A, oke. Edhe mund të hapë. Sa i rethaj. Mund të lëpijet pak pas. Mund të lëpijet, do me thëmë do shta është ashtu plu. Sheqer qaj. Sheqer plu. Jo, jo, jo. Qia e tortus. Jo. Po i thë shumë sheqer plu në parë. A, the, nuk të në gjopë. Nuk e dja që do ishte ka që e vështirë. Mos më dhe vërte e vështirë është. Kakao? Plur? Okej, të shkujtë. A, okej. Gjithë e si asë njëra nuk e gjejti se mund të keni dhe në gjash mundësi. Nuk quajtë. Okej, hajtë se quajtë. Një, dy, tre. A shkujtë se ashtë... Më falë, një është që si lenë. Ashtë si ujë. Nuk e thashë, asë si thashë. Vaj? No. Një. Nuk është vaj. Pre keni mirë shumë. Të më lesh që i vetë. Fosë një gjë. Ashtë të përsejtë. Ja. Ja. Nuk është vetë. Dy, ashtë më thënë edhe një me kanë një. Nuk bëzë se do të aqenë të një. Uthull. Ja. Për vetit që ka, mund t'i ishë afruar pak. Ja një ndi me vokë. Uj. Ja. Në thashtë të redori të kështu. Kështu, pe limoni. E gjithë. Si tullet? Lag limoni. Lag limoni. E gjithë. E gjithë. Dori, dori, bravo, dori. Atëherë, tani, deri tani jemi Besha 6 edhe Dori vajti 4. Ushqime s'kemi me, dënimin e mërë ti. Dhe ti do zgjedhësh tani, do ashtë një spec super të madhë tjekës. Apo do ashtë një pjatë me mjetë që do t'a futi Besha ty. Një pjatë me mjetë të hajë. Të hajë gjorë. Specialis. Do të ashtë, po ashtë super gigant. Duhet ashtë gjithë. Super gigant. Po ja kërë. Në ashtë se do të asilë. O, mjë të gjithë se do të ashtë, mund të pravë është mjetë një vitë. Jo, jo. Ok. Jo, jo. Më fatë pak mjë. Jo, se ka, ok. A, e specialis. Po e që pas të mjërë linkë shumë 2 minuta. Po të tani du të asilë. Ja, po të asilë mjërë vazën. Se po të të ndrojtë me dhe preferon mjërë linkë. Do duke shumë e madhe, mos ashtë parë. Me kneqë si të afu të mjërë. Ta është të kuqe të gjithën, po të afu të është në nëgoj të gjithën. Jo një qikë. Po si mund të hajë atë? Ti e dinë, të ashtë i dënimin do të ashtë. Ja, pipemi do hajë pipirkës. Do të ashtë e po. Po pëse nuk e pranon mjërë linkë? Po jo, nuk duha me në të ty. Po, do t'ja po vetës me lere të digje të bivrë pësh, të pa blokë. Imagino mjellin ta edhe në fytyrë, me gjithë pjatë. Me gjithë shefe kësha bërë. Po, e ti. Ta shi vetëm duhet të shiko qa fytyrë edhe bërë. Shko ati pak më në mesë, që të të shikojmë. E s'ma këti, hajde, të bëf mirë. Të bëf të mirë, të ashtë. Trdaaa. E shysh ka është me. Oke, është dikës? Prince nuk e ka kuptuar. Si bën kërc kërc. Kënaqje. Mund t'i lëshojmë pak sy të los. Ska lidhje. Do po fmir sa ato ta nxit. Oh. Na çuditi Dorina. Bravo Dor, ja sa tri. Më duket se qelloj me fat dhe nuk ishte shumë dikës. Është shumë dikës. Po e mbaj shumë vete. Unë ide se ku nuk ishte dikës, po ndo vërtet. Ha, fat. O zot farat. Mos ja farat. Farat. E nga fara do të bëj një tolerim vetëm gjithë më nga farave. Loto, di ka këtu. Dalja. Di ka këtu afër. Po fëmirë. Mjaft më? Mjaft, mjaft. Po edhe njerë kërë. E mirë, ka shojnë të shojnë. Besha e pa më shirëshme, Besha fito. Po desha mjëllit. Besha, do të bëjmë dhe një challenge të jetë. E, normal, dhe. Okej, po fëmirë. Mirë... Besha të hajtë! Përse kjo e hajtë mua më dikë! Besha si të gjipa e më. Ok, në reku më barë më të zrydu dorë. Sko e bolë që të nasë më. Shumë e shpifë urë! Ok, bolë. Një lërë. Kja qumë, të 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 qumë, ja pra ku jemi në fund të challenge-it, ne tani kemi qeshur shumë sepse Dorina ishte vetëm duke piruj dhe do të kërkonte diçka se po DJ,
Po tani je okay. Shumë okay. Po i thoja, do pak që më shta, do që të vjen. Të përzihet të gjitha nesh. Okej, okay, video mbaron këtu, mos harroni të lini një like dhe nëse video do shkojë mbi sa besha? 4000 se u mudozhi shoqja gjëna. Po, nëse video do shkojë mbi 4000 like, ne do të kemi një video sërish së bashku. Faleminderit vajza, ishte shumë e mira. Do të shihemi sërish. Ciao. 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 Ciao.